Ne mundemi të shkojmë përpara ashtu edhe siç e kemi moton ton, së bashku të shkojmë përpara. Nëse nuk jemi të barabartë të gjithë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kështu tha mbrëmë në tubimin në Strumic kandidati për president i partive në pushtet Stevo Pendarovski. Kluçnata rabota ovde dhe ima me solidarnost, dhe ima me poqit edhe në kondruk. Nuk kemi ndërmend të sërish të alëm në dorë shtetin atyre që 11 vite e ka tranosën shtetin. Shumë gjenerata na ikën nga shteti për shkak të pushtetit të papërgjithshëm. Republika e Maqedonisë së Veriut definitivisht të shkon drejt botës së zhvilluar dhe nuk ka ndërmend që të kthehet në vitet e errëta të Ballkanit dhe që na i servuan gjatë 11 viteve të kaluara. Do të jemi fituese real në interes të gjithëve, theksoi Pendarovski. Në ndërkohë kryetari i LSDM-s Zoran Zaev tha se e tërë vëmendja e botës u rikthyen nga ne. I dadovme në Evropa evropski vrednosti. Se objedinivme vojet në opshjeso za site. Nga të gjitha anët vinë mirë njohje për kontributin e Republikës së Maqedonisë së Veriut në stabilitetin dhe sigurinë e zhvillimit regional dhe botror. Kjo vërehet edhe me numrin rekord të numrit të investimeve të huaja, rroga më të larta dhe ulje të papunësisë. I dham Evropës së vlera evropiane, u bashkuam në një shoqëri me mundësi të barabarta dhe vërtetuam se dallimet janë përparësi dhe jo dobësi, dhe atë e vërtetuam në vepër, tha Zaev.